kaq vrullshëm të përcillet dhe të komendohet në Serbi. Të paktën unë jo, nuk e di nëse ti e ke pritur. Jo, fillimisht po e shohë këtë reagimin e Halilit shkurt. Halili nuk ka problem me përmbajtjen e debatit, ka problem me performancën, mëse kuptova të tre. Përfazuzve që jetojnë në... Absolutisht, me performancën e tyne që tashas performancën nuk po mujtë me qujtë se kanë qenë dëmë. Mi, me paracitin e tyne, kështosh, se pak e tha me debatin për në përgjësi, debatin besej ajo që farë dje kemi bërë si televizion, ka qenë e parë dhe unike që është po... Me akterët e kishte problem, po? Me akterët e sepse shkurtimisht e tha me debatin, vetëm një ndërhyrët vogële bona, kështë që është një mendim natyrisht personali i Halilit, për ndryshe, kushtrim kur për 25 vite konceptosh dhe mësosh me kuptu që diçka është e jotja, dhe për një moment e shet që nuk je prezent të ty, dhe ndodh një veprim që duket që kësë është e jotja, kjo veprim i sërve atje duket krejtësisht normal për mendimin të. Dhe kur për e them normal është sepse të njëjtit janë mësuar që për 25 vite besoj ta ken perceptimin se veri u është Serbi, ta ken perceptimin se çdo gjë është nën kontroll të tyre dhe për momentin e kanë pamundur ta kuptojnë që jeta ka filluar zhvillohet normalisht edhe atje. Ajo që kemi bërë disa televizion është besoj veprim normal e çka bën vazhdimisht si drejtuesi këtij emisioni, si autori i emisionit në krejt territorin e Kosovës, edhe jashtë saj, kështu që për neve ka qenë një veprim normal realizimin e emisioni i cili në qëllim ka pas që të prezentoj hapjen e një zyre që e kemi bërë atje se televizion, dhe dyta ka proklamu nisjen edicionit të rritë politikës. Ka që ka qenë si simbolik, ajo pse është bërë, ta shtip, se sërbet janë mësuar vazhdimisht me veprime populiste dhe me po themi veprime që nxisin vazhdimisht tensione, kjo nuk është besoj risia së shtërej për neve si gazetarë që e bëjmë këtë punë, dhe thash, perceptimi që çdo gjë është e tyre, ka fillu pak mbi pengu që s'është më e tyre. Kështu që ky është realiteti i ri dhe kjo ka ndodhur në Kosovë, dhe unë vazhdoj me mendu që do të vire në mëtuti, sepse interesi tyre është një farë forme të nxisin edhe më shumë tension mes sërve lokal që jetojnë atje. Edhe pse në teren kushtrim ne kemi pa, gjendja duket krejtësisht tjetër, edhe pse ka ende grupe të cilët janë të interesuara për një lloj ngritje të tensionit brenda asaj pjese aty, por që realiteti fret ndryshe nga ajo që kemi parë në teren. Absolutisht po. Sot ka patur shumë interesim të medjave të Serbisë për ta përcjellur, ka nisur nga dje, në fakt e ka nisur Kosevi, kolegët nga Veriu i Kosovës, të cilët kanë qenë shumë korrekt në zbardhjen e deklaratave të cilat i kanë dhënë protagonistët, qëndrimet që janë shpalosur, ani pse në momente ka patur edhe të përdorur një lloj ironie, por më pas taj, teksti i Kosevit ka marrë në interpretim të ndryshëm të medjave në Serbi. Blici i